السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. O ju që besuat, ju obligohen agjërimet ashtu siç u ishin obliguar atyre që ishin para jush, që të keni druajtje ndaj Zotit. Në këtë ajet, Zoti i Madhërisëm në ka tërhequr vëmendjen për diçka që do të na përmirësojë jetën dhe ahiretin. Dhe ajo është la'allakum tattaqun, që të keni druajtje ndaj Zotit. Kështu, agjërimet janë të rëndësishme jo sepse ato kanë qenë edhe në fete para Islamit, por sepse ato ju mundsojnë druajtje takva ndaj Zotit, që të shpëtoni nga të këqijat. Çfarë është agjërimi? Agjërimi është që të hiqni dorë për një muaj për hir të Zotit të Madhërisëm nga gjërat që në ditë të tjera janë të lejuara për ju. Andaj, kur njeriu tregohet i gatshëm të heqë dorë për hir të Zotit nga gjërat e lejuara në këtë muaj, nuk është e mundur që ai të përfshi në gjërat e ndaluara. Nëse nuk agjërojmë me shpirtin që pëlqimit të Zotit t'i japim përparësi gjatë këtyre ditëve dhe të vetëdijsohemi për të larguar nga gjërat që na ka ndaluar Zoti i Madhërisëm, agjërimet tona do të jenë të padobishme. Pra, shpirti ynë duhet të jetë i agjërimeve duhet të jetë të largohemi nga gjërat që na ka ndaluar Zoti dhe të veprojmë të zbatojmë të gjitha porositë e tij. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: Zotit nuk i duhet as pak që ju të mbeteni pa bukë.
Qëllimi i agjërimit është që ju të fitoni takvan, druajtjen ndaj Zotit. Pra takva do të thotë druajtje ndaj Zotit. Na është ofruar një muaj për stërvitje, prandaj shtojeni druajtjen tuaj. Kjo druajtje do t'ju rrisë edhe standardin e mirësive tuaja. Do t'ju jap edhe forcën të bëni mirësi të vazhdueshme. Do t'ju mundsoje edhe afrimin me Zotin dhe po ashtu do t'ju siguroje edhe faljen e mëkateve të mëparshme. Njëherë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha: ai që agjëron gjatë muajit të Ramazanit duke pasur besim dhe duke bërë kontroll të vetvetes, atij i falen të gjitha gjunahet e mëparshme. Kështu që kur dikujt i falen gjunahet e mëparshme dhe ai vendoset në takva, ai padyshim që ka korrur sukses në arritjen e qëllimit të Ramazanit. Madje ai ka arritur qëllimin e jetës së tij. Kjo është njëra prej dobive të takvas që përmendet edhe në Kur'anin famlart. Fattaqullaha ya ulil albabi la'allakum tuflihun. Kini druajtje ndaj Allahut, o të menqur, që të keni sukses. A ka ndonjë që nuk dëshiron të ketë sukses? Sukseset e kësaj bote në këtë botë do të mbesin. Ndërsa suksesi i vërtet është ai që e përfshin edhe këtë botë, edhe botën tjetër. Dhe për të Allahu i madhrishëm thot: o të menqur, dëgjoni se ai sukses vjen nga takvaja. Sot në emër të fesë, disa të ashtu quajtur dietar i nxisin muslimanët të bëjnë punë të tilla që janë në kundërshtim të hapët me pëlqimin e Zotit të Madhërisëm, sepse ata janë larg takvas. Në të njëjtën mënyrë, në të njëjtën kohë, muslimanët ahmedian janë ata fatlum që e kanë pranuar imamin e kohës, shërbëtorin e sinqert të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili na ndriçoi edhe rrugët më të imta të islamit, të takvas. Çfarë është takva? Si arrihet ajo? Çfarë pritshmërie ka pasur Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam në lidhje me këtë nga antarët e xhamatit të tij? Për të kuptuar përgjigjet e këtyre pyetjeve, kam zgjedhur disa citate nga shkrimet e Mesihut të premtuar alayhi salatu wassalam që do t'ju paraqes sot. Këto fjalë me plot dritë na shtojnë besimin, na vendosin në takva dhe na japin një kod për të arritur takvan gjatë muajit që po kalojmë. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam thot: takva nuk është diçka e vogël. Përmes saj njeriu mund të luftojë kundër të gjithë djajeve, të cilët pushtojnë çdo forcë dhe aftësi të brendshme të njeriu. Të gjitha këto forca, kur janë në gjendjen e nefsit amara, pra në gjendjen e nefsit që nxit për të keqen, janë djaje brenda njeriut. Pra, mendimet e këqija, ndjenjat e këqija, këto të gjitha, nëse janë
akoma në gjendjen instinktive, ato nuk janë aftësi njeriu, por janë djaje. Thot Mesihu premtuar Islam, nëse këto nuk reformohen, ato e rëbërojnë njeriu. Pra, Mesihu premtuar Islam thot, nëse nuk do t'i shtrojmë këto, nëse nuk do t'i reformojmë këto, ato do të rëbërojnë njeriu. Edhe dia dhe mendja shndrohen në djaj, nëse nuk përdoren siç duhet. Detyra e njeriu me takva është që t'i shtrojë e t'i ekuilibrojë ato dhe të gjitha forcat e tij të tjera. Pra, nëse njeriu do të përdor dijen e tij, mendjen e tij në vend të gabuar, një aftësi e dhuruar prej Zotit do t'i shndrohet në djallë. Kush e ka takvan? Ai që arrin t'i përdor këto forca, duke përfshirë edhe dijen edhe mendjen. E nëse nuk i përdor ato siç duhet, ato e dëmtojnë njeriu dhe e afrojnë me djallin. Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam thot, tema e takvas është shumë e thellë. Përvetsoni takvan. Le të vë rrënjë madhështia e Zotit në zemrat tuaja. Ai që ka qoftë një grim dukje në veprat e tij, Zoti i Madhërisëm do t'ia kthejë veprat dhe do t'ia përplas në fytyrë. Pra, nuk duhet të kemi elementin e dukjes në asnjë vepër që bëjmë. Qoftë në adhurim, qoftë në recitimin e Kuranit, qoftë në agjërim ose në cilën do vepër qoftë. Përndryshe, veprat tona nuk do të jenë për hir të Zotit dhe Mesihu premtuar alayhi salam thotë se njeriu i tillë nuk ka mundësi të ketë takva. Ai vijon. Për shembull, nëse ju akuzon dikush duke thënë, pse ma vodhe stilolapsin, ju mos u zemroni. Pra, merr një shembull të rastit edhe thotë që nëse dikush ju dëmton, mos ju zemroni. Vetëpërmbajtja juaj le të jetë për hir të Zotit. Mos nxirrni egon tuaj edhe për gjëra të vogla. Përkundrazi, përshtatini veprat tuaja me pëlqimin e Zotit. Zemrimi juaj ka qenë, pra nëse ju jeni zemruar në këtë rast, atëherë thot, zemrimi juaj ka qenë sepse nuk keni synuar kahun e të vërtetit, pra kahun e Zotit, por keni synuar kahun e vetvetes. Njeriu nuk mund të përvetsoj takvan derisa nuk sjell me të vërtet disa lloj vdekjesh në jetën e tij. Thot Mesihu premtuar Islam, edhe mrekullitë dhe shpalljet janë degë të takvas. Thelbi është takvaja. Prandaj mos u jepni pas shpalljeve dhe ëndrave, por angazhohuni për të arritur takvan. Shpalljet dhe ëndrat e një njeriu që nuk ka takva janë të pavlefshme. Djalli ka pjesë në to. Mos vlerësoni, thot Mesihu premtuar Islam, mos vlerësoni takvan e dikujt për shkak të ilhameve, pra shpalljeve të tij, përkundrazi, shpalljet e tij vlerësojeni në bazë të nivelit të tij të takvas. Pra, ëndrat e njerëzve, nëse dëshironi të shikoni a janë prej Zotit apo jo, shikojini se në çfarë gjendje takvas janë ata njerëz. Takva njihet në çështjet e imta, siç edhe Mesihu premtuar Islam ka dhënë shembullin e njeriu që zemërohet për gjëra të vogla.
të kesh këtë lloj zemrimi, të dëmtosh të tjerët për shkak se ty ta mori të drejtën e ai e të tjera, këto janë shenjë e mungesës së takvas. Nëse njeriu nuk është i përmbajtur në këto gjëra, le të thot 1.000.000 herë se i vinë ëndra të vërteta e tjera, ai nuk ka të drejtë. Mesiu premtuar selam vion: lërini manjan në çdo punë dhe më së pari ngjitini në shkallët e takvas. Provojeni standardin e profetëve në jetën tuaj. Profetët që kanë ardhur, që të gjithë synuan të tregonin njerëzve rrugët e takvas. Allahu i madhrishëm në Kuranin famlar thot: in awliya'uhu illa al-muttaqun. Miqtë e Zotit në të vërtetë janë vetëm ata që kanë takva. Kurani famlar ka zbuluar rrugët më të imta të takvas. Profeti i përsosur kërkon umetin e përsosur, nga që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ishte vula e profetëve, ati janë përsosur përsosmërit e profetësisë. Pra ati janë mbledhur për përsosmërit e profetësisë. Kur ati janë përsosur nivelet e profetësisë, ai është quajtur vula e profetëve. Andaj, kushdo që dëshiron ta kënaqë Zotin e Madhrishëm, të shoh mrekulli dhe momente të jashtëzakonshme, le ta bëj të jashtëzakonshme jetën e vet. Kështu që kemi nevojë të sjellim këtë revolucion në jetën tonë. Nëse jemi besimtar të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe jemi pjesë e umetit të tij, duhet ta ndjekim modelin e tij. Dhe modeli i tij karakterizohet pikërisht nga forcimi i lidhjes me Zotin dhe krijimi i takvas së vërtet në jetë. Duke treguar se rronja e çdo të mire është takva, Mesiu premtuar selam thot: çfarë do të thotë takva? Përvetsoni takvan sepse ajo është rronjë e çdo gjëje. Takva do të thotë të ruhesh edhe nga gjunahet më të vogla. Takva do të thotë të shmangesh edhe asaj pune për të cilën vetëm dishon se mund të jetë e keqe. Shembulli, Mesiu premtuar selam vion, shembulli i zemrës është si një lum i madh, prej të cilit rrjedhin lumenj të vegjël, të cilët i quajmë edhe përroj e të tjera. Në gjuhën Punjabe, lumenj të vegjël i quajmë sua rajba. Atë sot Mesiu premtuar selam thot: prej lumit të zemrës dalin lumenj të vegjël, siç është gjuha edhe organet të tjera. Nëse lumi i vogël është i ndotur, dishohet se edhe uji i lumit kryesor është i ndotur. Prandaj, nëse shikoni dikë që gjuha, duart dhe këmbët dhe organet e tij të tjera janë të dëlira, të pastra, kuptojeni se ai edhe zemrën e ka të dëlirë. Dhe nëse dikush e ka të ndyrë gjuhën, që nuk heq dorë nga grindjet dhe sharjet edhe gjatë agjërimit, dhe ai vepron keq, atëherë dijeni se ai edhe zemrën e ka të papastër dhe ai gjendet larg takvas. Duke theksuar se jetën duhet ta kalojmë në thjeshtësi e përullësi, Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam thot: një ndër kushtet për të pasur takvan është që të kaloni jetën me thjeshtësi dhe përullësi. Kjo është një degë takvas, me të cilën mund të luftojmë kundër zemërimit të panevojshëm. Zemërimi në kohën dhe në masën e duhur është i lejuar, por ruhuni nga zemërimi dhe grindjet në gjëra të vogla. Të sinqertët dhe njohësit e mëdhenj të Zotit, sprovën e vështirë dhe të fundit është pikërisht zemërimi. Pra, për të sinqertët dhe njohësit e mëdhenj të Zotit, sprovën e vështirë dhe të fundit është pikërisht zemërimi. Mendjemadhësia dhe mburja vijnë nga zemërimi, dhe po ashtu ndodh edhe anasjelltas, pra e kundërta. Nëse njeriu përvetson thjeshtësinë dhe përullësinë,
ka më pak gjasa që ai të zemërohet. Vrem se zemërimi sot është bërë një shkak kryesor i shkatrimeve, si në jetën familjare, ashtu edhe në shtresa të tjera të shoqërisë. Mesiu premtues sallallahu alaihi wasallam vion, njeriu zemërohet atëherë kur vetes i jep përparësi ndaj tjetrit. Nuk dua që antarët e xhamatit tim të quajnë njëri tjetrin të madh atë vogël, të mburen para njëri tjetrit ose të shpërfillin njëri tjetrin. Zoti e di se kush është i madh dhe kush është i vogël. Ai që nënçmon të tjerët ka rrezik që fara e nënçmimit vet atë do ta shkatrojë. Disa njerëz tregojnë shumë respekt kur takohen me njerëzit e mëdhenj. Por i madh është ai që edhe të varfërin e dëgjon duke u sjell si i varfër, duke e ngushëlluar, duke ja respektuar fjalën dhe duke mos thënë asnjë fjalë të mërzitshme që mund ta lëndojë atë. Allahu i madhrishëm thot: "Wala tanabazu bil alqab, bi'sal ismul fusuq ba'da al-iman, wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun." Që do thot, mos thirrni njëri tjetrin me nofka të këqija. Sa e shëmtuar është njolla e pabindshmërisë pas besimit. Ata që nuk pendohen janë dhënues. Nënçmimi i të tjerëve duke i thirrur me nofka të këqija është punë të pafeve dhe të pabindshmeve. Ai që bën qesendi me dikë nuk do të vdes derisa ai vet nuk pëson të njëjtën gjë. Mos nënçmoni vëllezërit tuaj. Për sa kohë që pini nga i njëjti burim, kush mund të thotë se kush e ka riskun të pijë më shumë ujë? Askush nuk bëhet i nderuar me kriteret e kësaj bote. Thot Mesihu sallallahu alaihi wasallam, për sa kohë që pini nga i njëjti burim, kush mund të thotë se kush e ka riskun të pijë më shumë ujë? Askush nuk bëhet i nderuar me kriteret e kësaj bote. Te Zoti vetëm ai është i nderuar që ka takva. Inna akramakum indallahi atqakum. Inna Allaha alimun khabir. Tek Allahu më i nderuari mes jush është ai që ka më shumë takva. Sigurisht Allahu është i gjithdijshëm, i gjithë informuar. Duke treguar se kush e ka takvan, Hazrat Mesihu sallallahu alaihi wasallam thot: libri i Zotit thot se takva, pra druajtje ndaj tij, kanë ata që ecin të durueshëm e të përullur, që nuk flasin me arrogancë, madje flasin siç flet një i vogël me të madhin. Pavarësisht se mund të jenë të pasur apo të varfër, nëse e kanë takvan, ata gjithmonë flasin me përullësi. Me çdo kush ne duhet të bëjmë atë që na sjell sukses. Askush nuk mund ta ketë monopol Zotin e Madhërisëm. Zoti veçanërisht kërkon takvan. Ai që e përvetson takvan do të arrijë gradën e lartë. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ose Hazrat Ibrahimi alayhis salam nuk e kanë pasur pozitën të trashëguar. Edhe pse ne besojmë se babai i nderuar i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Abdullahu, nuk ka qenë idhujtar, por ai nuk ja kishte dhuruar profetsin. Pra, babai i tij nuk ja kishte dhuruar profetsin, profetlëkun. Profecia e tij, pra profetlëku i tij, ishte bekimi i Allahut për shkak të sinqeritetit që kishte ai në natyrën e tij. Edhe Hazrat Ibrahimi alayhis salam, që njihet si babai i profetëve, nga takva dhe sinqeriteti i tij, arriti të bëhe i gatshëm edhe për ta flijuar të birin e vet,
Pastaj edhe për vete pranoi që të hedhin në zjarr. Shikoni vërtetësinë dhe besnikërinë e udhëheqësit dhe prisit ton, Hazrat Profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, që ai i bëri ballë çdo lloj vështirësie, hoqi çdo lloj shqetësimi, por nuk rreshti. E tillë ishte vërtetësia dhe besnikëria e tij, për shkak të cilave Zoti e bekoi. Ky ka qenë modeli i tij që edhe ne duhet ta ndjekim. Duke treguar se si mund të arrijmë urtësinë dhe largpamësinë e vërtet. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam thot: urtësia dhe largpamësia e vërtet nuk arrihet pa u lidhur me Zotin e Madhërisëm. Për këtë arsye thuhet: druhuni nga largpamësia e besimtarit, sepse ajo shikon përmes dritës hyjnore. Dhe kjo urtësi nuk arrihet derisa nuk arrihet takvaja. Nëse doni të keni sukses, mendohuni dhe reflektoni. Kurani famlart shpesh na porosit të reflektojmë. Në njërën anë, nëse dikush keq përdor dijen dhe urtësinë e tij, ai do të largohet nga takva. Nga ana tjetër, Kurani famlart na thotë që duhet ta keni takva edhe të reflektoni edhe të mendojeni. Allahu i Madhërisëm për Kuranin në një ajet thotë: fi kitabin maknun, pra ai ruhet në një libër të mbyllur. E për këtë arsye juve ju duhet ta lexoni me vëmendje librin e Allahut, ta lexoni edhe përkthimin, edhe komentimin dhe të reflektoni. Sidomos gjatë Ramazanit kur recitohet më së shumti Kurani famlart dhe mbahen edhe dersi të tjera. Thot Mesihu Islam, kur do t'ju pastrohen zemrat dhe njëherësh do të filloni të përdorni mendje të zbardhur dhe të filloni të ecni në rrugët e takvas, të gjitha këto bashk do t'ju krijojnë gjendjen kur shpirti juaj vetvetishëm do të shprehet: Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. O Zoti ynë, nuk i ke krijuar këto gjëra kot, i shenjti e ti, prandaj na shpëto nga ndëshkimi i zjarrit. Kjo si britëm do të dalë nga zemra juaj. Atëherë do të kuptoni se krijesat nuk përbëjnë qëllimin kryesor, por krijuesi, dhe se ai ka krijuar dukuri dhe dije nga më të ndryshmet për ta mbështetur fenë e tij. Mjerisht, dija dhe mendja e sotme e bojnë njeriu të largohet nga Zoti. Kjo tregon se njerëzit e sotëm që thonë se nuk ka Zot, e thonë sepse u është verbuar shikimi i besimit. Dhe edhe Zotin dëshirojnë ta matin vetëm me kriteret materiale të kësaj bote, pra. Po ashtu, fetë e tyre janë vjetruar. Ata nuk kanë më udhëzimin e Zotit. E për këtë arsye, nuk mendojnë dot rreth kësaj pike. Studimi i Kuranit e bën njeriu të shtohet në takva dhe t'i kushtojë vëmendjen lavdërimit të Zotit. Sa më shumë të shtohet në takva, njeriu aq më qartë e shikon Zotin. Njeriu me takva e shikon madhështinë e Zotit edhe në lartësinë e malit, edhe në greminat e thepisura, edhe në lumenjt, edhe në detet, edhe në diellin, edhe në hënën dhe yjet, edhe në galaktikat. Besimtari i vërtet nuk e ndjek vetëm retorikën boshe, por krijon kontakt me Zotin dhe prej tij fiton dritë.
Kështu që gjatë agjërimeve kemi nevojë ta kërkojmë këtë dritë dhe ta shtojmë atë në jetën tonë. Qëllimi i Ramazanit është të paksojmë ushqimin material dhe të shtojmë ushqimin shpirtëror. Për këtë Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam thekson që secili nga ne të përqendrohet në pastrimin e nefsit, të dëlirsojë aftësitë dhe forcat e veta. Ai thot se nëse doni të përdorni sa më shumë aftësitë tuaja, atëherë duhet t'i dëlirsoni ato. Dhe kjo dëlirësia vjen pikërisht nga takva që duhet të arrijmë. Duke treguar se nëse doni ta ndihmoni Islamin, së pari përvetsojini takvan dhe pastërtinë, dhe se Islamin nuk e ndihmoni dot thjesht me fjalë goje. Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam thot, citoj: do t'i kthehem sërish temës kryesore, pra porosisë së Kuranit, ku thot pra tema ishte një ajet i Kuranit, dhe Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam asaj teme po i kthehet dhe thot: sabiru wa rabitu, këshilloni njëri tjetrin për durim dhe qëndroni të gatshëm duke ruajtur kufit. Në Kuranin famlar vjen ky ajet. Mesiu premtuar Islam thot, do me thënë ashtu siç është e domosdoshme që kalorës të rinë gati në vijën kufitare, që armiku të mos e shkel kufirin, edhe ju duhet të qëndroni në gatishmëri që armiku duke shkelur kufirin të mos ju adëmtojë Islamin. Ju kam thënë edhe më përpara që së pari përvetsoni takvan dhe dëlirsinë nëse doni të ndihmoni Islamin e t'i shërbeni atij, sepse me anë të tyre ju do të hyni në kështjellën e pathyeshme të mbrojtjes së Allahut të Madhërisëm. Atëherë do të keni mundësi të gëzoni të drejtën për këtë shërbim. Pra thot, atëherë do të keni mundësi të gëzoni të drejtën për këtë shërbim. Pra kur do të hyni në mbrojtjen e Allahut, atëherë mund t'i shërbeni Islamit. Thot, ju po e shikoni se sa shumë që është dobësuar forca e jashtme e muslimanëve. Popujt i shohin me urrëtie e përbuzje. Nëse ju dobësohet edhe forca juaj e brendshme, pra ajo e zemrës, dijeni se keni marrë fund. Pastrojeni veten tuaj në atë mënyrë që fuqia hyjnore të mund të depërtojë në ju dhe ju të bëheni të fortë e mbrojtës si kuajt kufitar. Bekimi i Allahut të lartësuar shoqërohet vetëm me ata që kanë takva dhe që janë të sinqertë. Mos i prishni virtytet dhe sjelljet tuaja në atë mënyrë që ato të njollosin Islamin. Me muslimanët që janë të ligj dhe që nuk e ndjekin mësimin e Islamit, njolloset Islami. Një musliman pi alkool, dehet dhe zdërhallet në përqoshe, vjell në përstuka, qalma e kokës i bie në qaf, e re policia e qeshin hindut dhe të krishterët. Kjo sjellje e tij kundër besimit bëhet shkak jo vetëm i përbuzjes së tij, por fshetas e ndikon edhe Islamin. Këto ditë një grup muslimanësh ose qoftë individ ekstremist bëjnë vepra të dhunshme dhe askush nuk thot se ata njerëz i bën ato vepra, por thonë se muslimanët i bëjnë.
Pra e njollosin islamin, me demek se islami u mëson gjërat e tilla. Kështu që Mesiu premtues sallallahu alaihi wasallam thot se çdo lëvizje e gabuar juaja do t'ju jap shans kundërshtarëve që islamin ta marrin në përgojë. Duke treguar përbërësit e takvas, thot, më dhimbset shumë kur lexoje lajme të tilla ose kur lexoje raportet e burgjeve, sepse shoh se sa shumë musliman kanë përfunduar aty për shkak të liksive të tyre. Më shqetësohet zemra tejmase duke menduar se si këta njerëz që gëzonin rrugën e drejtë për shkak të padrejtësive të tyre jo vetëm që e dëmtuan vetveten, por u bën shkak dhe i përbuzjes ndaj islamit. Pra e kam fjalën që muslimanët duke u quajtur musliman, kur përzihen me gjithë farë punësh të papëlqyera e të ndaluara, vihet në pikpyetje jo vetëm nderi i tyre, por edhe ai i islamit. Prandaj, virtytet dhe sjelljet tuaja rregullojnë në atë mënyrë sa që mohuesit asnjëherë të mos gjejnë rastin t'ju kritikojnë, kritikë e cila në të vërtetë i drejtohet islamit. Duke treguar përbërësit e takvas, Hazrat Mesiu premtues sallallahu alaihi wasallam thot se takvaja ka shumë pjesë, ka shumë përbërës, të ruhesh nga vetpëlqimi, të ruhesh nga mendjemasia, të ruhesh nga vetlavdërimi, nga pasuria e ndaluar dhe nga veset. Të gjitha këto janë pjesë të takvas. Ai që shfaq virtyte të mira, thot, edhe armiku i bëhet mik. Zoti i Madhrishëm thot, idfa billati hiya ahsan. Largoje të keqen me të mirë. Mendoni pak se çfarë na mëson ky ajet. Në këtë ajet Zoti ju porosit që nëse dikush edhe sikur t'ju shajë, nuk duhet t'i përgjigjeni me sharje, por ta adhuroni. Rjedhimisht ai do të bindet për pozitën tuaj dhe do të pendohet. E ky ndëshkim do të jetë shumë më i madh se sa ai që mund t'ia jepni me gjymtyret tuaja. Njerëzit edhe për gjëra fare të vogla shkojnë në për gjykata duke bërë padi edhe për tentativë vrasje, por kjo nuk është vlera e njeriut dhe takvaja nuk ju kërkon një gjë të tillë. Mirësjellja është një gjevahir, thot Mesiu i Islam. Mirësjellja është një gjevahir kaq i paqmueshëm sa që ndikon edhe njeriu më të dëmshëm. Sa bukur ka thënë një njeri, lutf ke begana shod halqa bëgosh. Sillu me butësi, sepse edhe të panjohurit do të bëhen të njohur. Duke treguar se njeriu duhet të interesohet për dëlirsinë dhe takvan, Mesiu premtues Islam thot, gjëja më e rëndësishme është që njeriu duhet të interesohet për dëlirsinë dhe takvan dhe të kërkojë rrugët e fatbardhësisë. Vetëm atëherë mund të ndodhë diçka. Zoti thot, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allahu nuk e ndryshon gjendjen e një populli derisa populli nuk e ndryshon gjendjen e vet. Paragjykimi i panevojshëm dhe zmadhimi i çështjeve janë gjëra të kota. Më e rëndësishmja është që njerëzit të kthehen nga Zoti, të falin namazin, të japin zekatin dhe të ruhen nga nëpërkëmbja e të drejtave të tjerëve. Dihet që nganjëherë kur dikush bën një ligësi e njollos gjithë shtëpinë. Pra e përbaltos gjithë shtëpinë. Andaj ruhuni nga ligësitë sepse ato ju shkatrojnë. Nëse fëmijë juaj ju paragjykon, përpiquni t'ia largoni paragjykimin duke e këshilluar. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thot se lutja që bëhet përpara se të zërë vështirësia
do të pranohet, sepse gjatë vështirësisë të gjithë luten dhe të gjithë kthehen tek Zoti. Fatbarësia është që të lutesh atëherë kur je në paqe. Duke treguar se si ndikon takva e njeriut tek të tjerët dhe se Zoti nuk I shkatron ata që kanë takva, Mesihu premtuar Islam thot, lexova në një libër një ngjarje rreth Hazret Seyyed Abdul Qadir Jilani, Allahu e mëshiroft, I cili ka qenë një njeri I madh. Ai ishte shumë I dëlir. Një herë ai I tha nënës së vet, nuk I duroj dot këtë botë dhe dëshiroj të gjej ndonjë prijes që të më tregojë rrugën e qetësisë. E ama kur e pa që nuk e kishte më në dorë të birin, ja pranoi kërkesën dhe I tha, mirë, po të ndaj bir. Duke I thënë këto fjalë, u fut brenda dhe solli 80 monedha që kishte kursyer dhe I tha, sipas shariatit 40 monedha prej këtyre 80-ve të takojnë ty edhe 40 të tjera vllajt tënd të madh. Prandaj po t'i jap në të holla 40 monedha. Këto ajo ja qepi në pallton e tij nën sqetull, duke I thënë ti nxirrte kur të mbërrinte në ndonjë vend me paqe e ti përdorte në rast nevoje. Sayyid Abdul Qadir Jilani rahimahullahu alayhi I kërkoi nënës që t'i jepte ndonjë këshill. Ajo ju përgjigj, bir, kur mos gënje, do të kesh shumë bereqet. Kjo ishte pra këshilla e nënës. Me të dëgjuar këtë, ai u nda nga ema. Në pyllin që do të kalonte, rastësisht gjendeshin disa kusar, të cilët rinë gati për të plaçkitur udhëtarët. Nga larg e pan edhe Seyyed Abdul Qadirin. Ju afruan dhe e pandehen për një lupsar. Njëri e pyeti me tallje, po ti, a ke ndonjë gjë? Ai sapo kishte marrë mësimin prej së ëmës se gjithnjë të thoshte të vërtetën. Menjëherë ju përgjigj, po 40 monedha që I kam të qepura në sqetull, në xhup. Kusari mendoi se edhe ai po I talle. E pyeti kusari tjetër. Dhe edhe ati kështu ju përgjigjaj. Kështu që të gjithë e pyetën dhe të gjithëve Sayyid Abdul Qadir Jilani rahimahullahu alayhi u aktheu të njëjtën përgjigje. E kapën dhe e quan te kryetari I tyre. Dhe kur Sayyid Abdul Qadir Jilani rahimahullahu alayhi edhe ati dha të njëjtën përgjigje, ai tha, mirë, kontrollojeni. Pan se me të vërtet kishte 40 monedha. Ata u çuditën, sepse asnjëherë nuk kishin parë një njerëz të tillë. Kryetari e pyeti, "Pse na tregove se ke kaq shumë para?" Ai tha, "Un kam dalë në kërkim të besimit në Zotin e Madhrishëm, dhe gjatë nisjes nëna ime më këshilloi që të mos flisja kur gënjeshtër. Si do ta shkelja porosin kur pikrisht kjo ishte sprova e parë?" Sjellja e tij e përloti krye kusarin, dhe ai para gjithë kusarve u shpreh me pikëllim, "Unë asnjëherë nuk kam zbatuar në një porosi të Zotit, por fjalët dhe qëndrueshmëria e këtij djaloshi më kanë shkundur. Nuk dua të bashkëpunoj me ju dhe dua të pendohem." Me të dëgjuar këtë, edhe kusarët e tjerë zgjodhen rrugën e pendesës. Kështu që kjo edhe ne duhet të na bëjë të bëjmë analizën tonë. Ne kemi pranuar Mesiun e premtuar alayhi salatu selam, sepse muslimanët ishin devijuar. Edhe askush nuk e zbatonte mësimet e Islamit siç duhet. Kështu që nëse duam të ndjekim mësimet e vërteta të Islamit, edhe për këtë arsye ne kemi pranuar Mesiun e premtuar alayhi salatu selam, atëherë duhet të sjellim reformë, duhet të bëjmë reformën tonë. A kemi hequr dorë nga ligësit? Gënjeshtra për shembull është duket sikur një ves I vogël, por është një ligësi shumë e madhe. Kështu që neve na bie një përgjegjësi shumë e madhe. Nëse do të analizojmë veten tonë sipas këtyre kritereve, shumë kush prej nesh ndoshta mund të jetë I përfshirë në këtë ves. Bejti dhe takvaja na kërkon që ne të ruhemi nga ajo. Njerëzit që kanë ardhur në këto vende pra në perëndim
kanë ardhur për shkak se ahmedianët që kanë ardhur për shkak se në vendet e tyre ata nuk praktikonin dot siç duhet islamin e vërtet. Pra kanë ardhur për hir të fesë, kanë dalë për hir të fesë. Edhe për këtë arsye duhet të jemi më të kujdesshëm për të ruajtur veten tonë, virtytet tona, edhe për të larguar nga veset. Nuk duhet të ndodhë që me një gjest të vogël apo një fjalë të vogël nga ana jonë të lëmë përshtypje se ne jemi përfshirë në gënjeshtra. Kështu që duke marrë parasysh kriteret e takvas, gjithkush nga ne duhet të bëj analizën tonë. Duke na tërhequr vëmendjen se si duhet të përdorim me drejtësi aftësitë që Zoti i Madhërisht na ka dhuruar, Mesiu premtu alayhi salatu wasalam thot që forcat, aftësitë që i ka dhënë njeriu Zoti i Madhërisht nuk janë për të shkatruar. Shtrimi i tyre, ekuilibri i tyre është në fakt përdorimi i tyre i duhur. Pra, duhet të përdorim aftësitë tona në mënyrë të drejtë. Prandaj, thot Mesiu sallallahu alaihi wasallam, Islami nuk kërkon që të heqim epshin apo syrin, por kërkon që ne edhe ato t'i përdorim në masën e duhur. Prandaj thot, qad aflaha al-mu'minun, besimtarët kanë gazhnyer, edhe thot që duke treguar jetën e njerëzve me takva, në fund të atyre ajeteve thot, ulaika humul muflihun, të tillë do të jenë ata që janë të suksesshëm. Edhe në hyrje të Kuranit, kur i përmend atributet e atyre njerëzve që do të kenë takva, thot që ata e zbatojnë e ngrejnë namazin. Çfarë do të thot? Do të thot se kur fillojnë namazin u vinë mendime, mirë po nuk vazhdojnë me vendime, por i rrezojnë ato, edhe vazhdimisht përpiqen të përmirësojnë veten e tyre. Paguajnë zakatin, shpenzojnë në rrugën e Zotit. Pra, nga ajo që Zoti ju ka dhënë, shpenzojnë në rrugën e Tij. Pra, pavarësisht se ata hasin pengesa e nefsit, qohen përsëri, edhe besojnë në librin e Allahut, edhe në librat e mëparshëm, besojnë në të padukishmen, nuk vënë në dyshim çështjet e Zotit. Të tillët janë në rrugën e duhur, në rrugën e udhëzimit dhe janë në një rrugë e cila vazhdimisht po shkon përpara, edhe e cila më në fund i çon tek suksesi. Të tillët do të jenë të suksesshëm. Pra, duke dhënë që në fillim mësimin e takvas, Zoti na ka treguar edhe mjetet se si mund të arrihet ajo. Prandaj xhamati ynë shqetësimin më të madh nga të gjitha shqetësimit le ta ketë se a kanë takva apo jo. Pastaj duke folur rreth frikës ndaj Zotit, ai thot, frika ndaj Zotit qëndron atëherë kur njeriu ka parasysh se fjala dhe vepra e tij a përputhen apo jo. Nëse shikon se fjala dhe vepra e tij nuk përputhen, le ta di se ai është shënjestër e zemrimit të Zotit. Sado të pastër të ketë fjalën njeriu, nëse zemrën nuk e ka të pastër, ai nuk vlerësohet tek Zoti, madje ngacmon zemrimin e Zotit. Zoti na ruajt të gjithë ne nga kjo. Xhamati im, thot Mesiu ibn Islam, xhamati im le të kuptojë se ata kanë ardhur tek unë që të bëhet mbjellje. Pra, që të mbillet një far. Pas kësaj mbjelljeje, ata do të bëhen një pemë e madhe frutdhënëse. Prandaj çdo kush le të reflektojë
se si e ka brendësinë e vet. Nëse edhe xhamati ynë larg qoftë, është i tillë që ka diçka tjetër në gjuhë dhe diçka tjetër në zemër, nuk do ta shikojë fundin e mirë. Allahu i madhrishëm është i pavarur dhe i vetmjaftueshëm. Prandaj, kur shikon se një xhamat i caktuar vetëm flet, ai nuk interesohet për të. Në betejën e Bedrit, Zoti i kishte dhënë profetit paraprakisht lajmin e mirë të fitores. E megjithatë, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam lutej duke qarë vazhdimisht. Hazrat Abu Bekri radhiyallahu anhu e pyeti: "Nëse Zoti ju ka siguruar se do të kemi ne fitoren, çfarë nevoje ka për të qarë kaq shumë?" I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: "Ai, pra Zoti është i pavarur dhe mundet që premtimi i Zotit të ketë edhe kushte të fshehta." Pra, edhe për ne kjo pikë është për të reflektuar. Padyshim që edhe me Mesiun e premtuar alayhis salam, Zoti i madhrishëm ka bërë premtime për përparime, suksese dhe fitore. Por që të jemi pjesë të tyre, neve na duhet të bëjmë analizën tonë. Mesiu i premtuar alayhis salatu sallam thot: "Xhamati ynë ka nevojë për takva në veçanti, sepse ata bojnë betin në dorën e një njeriu i cili ka deklaruar të jetë prej Zotit, në mënyrë që të shpëtojnë nga shirkët, mërit dhe likësit dhe të shkëputen nga bota materiale. Ju e dini se kur dikush sëmuret, qoftë me ndonjë sëmundje të vogël apo të madh, Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam thot që ju e dini se kur dikush sëmuret, qoftë me ndonjë sëmundje të vogël apo të madh, e nëse nuk mjekohet dhe nuk shqetësohet, ai nuk shërohet. Një njoll e zezë që shfaqet në fytyrë e shqetëson tejmase atë dhe ja fut frikën se njolla mund të zmadhohet dhe mund ta përfshijë të gjithë fytyrën. Në të njëjtën mënyrë ekziston edhe njolla e mëkatit. Edhe ajo është e zezë dhe e vogël që shfaqet në zemër. Këto njolla të vogla nga pakujdesia bëhen të mëdha. Pra njeriu kujton se janë mëkate të vogla dhe nuk shqetësohet për to. Tregohet i pakujdesshëm ndaj tyre, nuk i heq ato, nuk i zbaton mirë porositë e Zotit, nuk përvetson takvan ndaj Zotit. Këto pakujdesit, mëkatet e vogla të tij i bëjnë të mëdha. Thot, mëkati i vogël është një e njëjta njoll e zezë e vogël, e cila duke u zmadhuar i nxin gjithë fytyrën. Zoti na boft që gjatë atmosferës së veçantë të Ramazanit të përvetsojmë takvan sipas porosisë së tij dhe të bëhemi antar të denjë të xhamatit të Mesiut të premtuar alayhis salam. Qofshim ndar ata që përpiqen të ruhen nga çdo likësi dhe çdo vepër të tyre e përshtatin me pëlqimin e Zotit dhe dalim kaq të pastër nga ky muaj, saqë mëkatet tona, edhe të voglat, edhe të mëdhat, kur të mos në kthehen më. Allahu na mundsoft këtë. Pas namazeve do të udhëheq dy gjenaze. Njëra është e pranishme, e cila është e Tahira Hamid sahibës, bashortës Abdul Hamid sahibit, e cila më 8 qershor pas një sëmundje të gjatë ndroi jetë në moshën 60 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ajo ishte nga Xhehlem i Pakistanit. Në 2001 kishte ardhur në Angli. Ishte një grua shpirtëmirë, kishte lidhje të fortë me kalifatin, me xhamatin, shumë e përpikt në namazet, me bekimin e Zotit kishte bërë dhe vasiat. Ajo la pas nënën, një djalë dhe 5 vajza. Zoti e mëshiroft edhe njerëzve të saj u dhën durim. Gjenazja e dytë është e Hamid Ahmed sahibit, dëshmor të birit të Sherif Ahmed sahibit.
Hamid Ahmed Sahibi që ishte në 63 vjeç, kundërshtarët e xhamatit më 4 qershor në orën 2 pasdite përpara shtëpisë së tij me brëshri me brëshri Kalashnikov e martirizuan. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sipas të dhënave, më 4 qershor Hamid Sahibi po kthehej nga namazi i drekës nga xhamia dhe ishte afruar shtëpisë dhe i kishte rënë boris motorit edhe e bia po vinte për t'ia hapur derën, ndërkohë erdhën 2 të panjohur në motor dhe qelluan me breshri Kalashnikov dhe njëri plum pra që e mori në fytyrë ja përshkoi nga koka edhe ai në vend ra dëshmor. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Në fisin e tij Ahmediati ka ardhur nga përmes gjyshit të tij në kohën e Hazrat Kalifit të dytë, pra në vitin 1923 ai e pranoi xhamatin në dorën e Hazrat Kalifit të dytë radhiyallahu anhu. Dëshmori lindi më 15 maj 1953 në Gujranwala të Pakistanit. Ai kreu mësimet atje pra në Gujranwala deri në shkollën e mesme, pastaj filloi punë në një kompani, në një punishte, edhe gjatë punës bëri edhe shkollë të lartë, bëri disa kurse në homeopati edhe për 26 vjet shërbeu pra praktikoi profesionin e tij si mjek homeopat. Ai kishte klinikën e tij bashortja i ka vdekur para 4 vitesh, edhe ajo nga një ka pasur pra një sëmundje edhe i kishte vdekur. Ndërsa dëshmori ishte karakteristikat e tij të veçanta ishin se ai ishte shumë i zjarrt në tabligh, shumë mikpritës dhe i përpikt në kontributet financiare dhe i respektonte dhe binde përgjegjësve në maksimum. Me përpjekjet e tij një kolegi i tij e pranoi xhamatin dhe përmes tij pastaj e gjithë familja e tij e pranoi xhamatin, pra 9 veta e pranuan. Dhe duke parë përpjekjet e tij në tabligh, disa njerëz një herë erdhën dhe i ankuan në kompani ku punonte, ata e transferuan, por në vitin 2015 një keqbërës tentoi të digjte klinikën e tij, mirë po policia erdhi në kohë dhe shpëtoi. Pastaj 2 ditë pas saj ngjarje, një tjetër keqbërës bëri të njëjtën tentativë, përsëri policia e ndaloi. Djali i tij është këtu në Angli dhe nuk arriti të shkonte në xhenazën e babait. Ai thotë që babai im ishte njëri guximtar dhe donte shumë kalifatin, ishte shumë i përpikt në namazet edhe ne na këshillon na porosiste për namazet. Çdo ditë recitonte Kur'anin. Shpesh edhe këtu vinte në Gjaltë Salanën e Anglisë edhe përpiqej të qëndronte afër xhamisë Fazlit në mënyrë që të vinte në çdo namaz këtu. Vajza e tij e vogël thotë që babai im gjithnjë i jepte përparësi besimit mbi botën. I përgjigje çdo thirrje që bëhej nga kalifi i kohës. Një javë para martirizimit tha jeta nuk ka siguri, prandaj tha përparo në mirësi, bëj sa më shumë mirësi. Një tjetër vajzë thot që kur dëgjon të fjalimin hutben e kalifit live, e nqizonte me telefonin e tij edhe e shpërndante në WhatsApp.
Djali I tij tjetër, Said Ahmed Sahibi, edhe ai thotë të njëjta gjëra. Të gjitha kanë shkruar të njëjtat cilësi të tij, që ai ishte shumë guximtar dhe shumë I zellshëm në tabligh, pra në përhapjen e mesazhit. Në Pakistan, tabligu është jashtëzakonisht një detyrë jashtëzakonisht të vështirë. Zahur Ahmed Sahibi, I cili është misionar këtu në zyrën e private secretary, thotë që dëshmori ka qenë kunati im dhe ai kryente çdo përgjegjësi me përpikëri dhe me besnikëri. Jepte sa më shumë kohë xhamatit dhe I përgjigje çdo thirrje që bëhej nga kalifi I kohës, edhe fëmijëve të tij kështu I këshillonte. Ishte falte me përpikëri namazin e tahajjudit dhe zgjaste shumë sejdët. Allahu I ngrit nivelet në xhenet dhe I mbrojt fëmijët. Atje gjendja është e rrezikshme edhe për familjen e tij. Zoti e mbrojt familjen e tij dhe u mundsoft fëmijët që të ndjekin mirësitë e babait të tyre. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر